Breshëri plumbash janë shtënë drejt kësaj makine në batinës të Shkupit e si pasoj mbeti i vrar ABI 34 vjeç. Në makinën e tipit Ford ka qenë edhe zëi 31 vjeç i cili shpëtoi me lëndime trupore. Ai është dërguar në qendrën urgjente në Shkup. Vrasja ka ndodhur nga dy persona me veturë Mercedes me targa të Gjermanisë, ku të dy ishin të maskuar. Në fshatin Batince rreth orës 9 të mëngjesit në sektorin e punëve të brendshme është raportuar për vrasje ku ABI 34 vjeç ka mbetur i vrar dhe ZI 31 vjeç ka pësuar lëndime trupore. Nga MPB bëjnë të ditur se personi i vrar dhe ai plagosuri janë nga fshati Maja e Zezë. Më datë 1 korrik 2024, në ora 9:25, në SPB Shkup është raportuar se në fshati Batinës të Shkupit, dy persona me vetur të pasagjereve Mercedes kanë qëlluar në automjetin e pasagjereve Ford, në të cilin ndodheshin ABI 34 dhe ZI 31, të dy nga fshati Maja e Zezë. Personi ABI ka ndëruar jetë në vendngjarje, ndërsa ZI ka pësuar lëndime trupore dhe është dërguar për tretman mjekësor në qendrën urgjente në Shkup, thuhet në njoftimin e MPB-s. Televizioni 21 kërkoi përgjigje nga qendra urgjente e spitalit Nën Tereza Shkup për gjendjen e të plagosurit, por askush nuk u përgjigj. Ndryshe, nga SPB Shkup në koordinim me Departamentin për Operacione Speciale të Policisë dhe Departamentin për Njësi të Aviacionit janë duke ndërmarr masa dhe aktivitete për zbulimin e autorëve dhe zbardhjen e rastit.